Thug Knife from Geneva City, Switzerland to Kosovo. Janë nisë mu bo berë, do në msilu me kjerë qështu Vërshdonat e kena zanot haver Tu dollë për qytet me naj ka violet Fanatiko pun let qështu qysh pesh edhe vet Kena stil tonin e muzike mrena në gjak Kualitet një venal kur ti i na seni qak Rina ka la blak qitor borë dhe zizak Qitu jena bashk të nej tu pi na vërshdonat qje Na dominojna këtu ku jetojna Geneva City në stop na qendojna Noten na e dojna se ditem punojna Qishtu këne janë migos nozen e kalojna Tu bore hip hop me njët hoqja me dot Jena t'lirë t'kredin s'te gotë shtot non-stop Bejna pjot qështu qysh peshe edhe n'spot